Arka fluturuese. Ishte një ditë e lavdishme, me rrugë të lavdishme, me treg të lavdishëm dhe me një vilë të artë të lavdishme. Prisni, vilë artë thash? Oh, kjo është shtëpia e tregtarit të pasur. Ah, çfarë humbje do ishte po të mos ua tregoja këtë histori. Jo, nuk bëhet fjalë për tregtarin, por ai është një njeri shumë i rëndësishëm këtu. E shikoni, tregtari kishte kaq shumë para sa mund të mbushte gjithë rrugën me art. Por ishte një njeri i mençur dhe biznesmen inteligjent. Ai dinte si ti shpenzonte dhe si ti kursente paratë e tij. Tregtari kishte një djalë që quhej Sven. Por Sveni na ishte një djalë dembel, por shumë dembel. Faleminderit. Mirëmëngjes, baba. Mirëmëngjes, Bir. A fjetë mirë? Oh, që të shkeme të. Çarçafët e artë janë shumë të mirë se të zakonshmit. Edhe pse mendoj se duhet i heq ato rubinët, më bezdisin pak. Sven, po ti nuk ke nevoj për çarçafë të artë me rubin. Ska gjë, babi, ne jemi të pasur. Në fakt, po organizoj një fest për shokët e mi sot. Sapo i bleva njërit një anije të madhe. Ata duan ta festojnë. Ti paske bler shokut tënd një anije, edhe gjithë festimet prap ti do ja paguash. Po çfarë shokësh paske ti? Më duan. Ata mendojnë se unë jam më i miri. Ata të duan për paratë tua. Mjaftua për e shefin të gjithëve, Sven. Mos mendo se çfarë mendojnë të tjerët për ty. Bëj çfarë ti ke qef. Na, por mua më pëlqen ti bëj njerëzit që të më pëlqejnë mua. Nuk quhet kjo? Unë nuk di se çfarë të bëj me ty, Bir. Gjithsesi, dëgjo, Bir. Kam diçka të rëndësishme për të thënë. Në shtëpi është një arkë e vjetër. Nuk është një arkë e zakonshme. Ti tani je i rritur, Sven. Shpejt do të trashëgosh pasurin, atëherë kjo e gjitha do jetë jotja. Unë nga ty sot dua një premtim. Kur të mos jem më, çfarë do që të ndodhë, ti nuk duhet a japësh kurrë atë ark. A më kuptove? Ma premto, Sven? Po, baba, të premtoj. Vitet kaluan, një ditë të trishtuar, tregtari vdiq. Sveni tani ishte i rritur. A ishte i trishtuar për babajnë e ti, dhe ju dukë se ishte rritur shumë shpet për të trashëguar pasurin e babajt e ti. Qfar? Unë trashëgova gjithë shka? Po, Sven, ti trashëgove gjithë pasurin e ti. Do të thosë se gjithë pasurin e babi tëndë tani të përket ty. Përdore me mënqëri, Sven. Por mënqëria i kishte ikur me ko Svenit. A i hargjonte shumë edhe pa nevoj. A i bënte festat për çdo ditë. Dhe për çdo ditë shtëpia e tij rinovoi. Dhe për çdo ditë ajo dukej ndryshe, e zbukuruar me gjërat më antike dhe nga më të shtrenjtat. Shokët e tij ishin të befasuar dhe kjo e bënte Svenin shumë të lumtur. Të gjithë shokët e tij e dinin që Sveni tani ishte i pasur dhe mund të blinte gjithçka që ai dëshironte. Por të gjithë shokët e tij dinin edhe diçka tjetër. Ai kishte një talent të fshehur. Ishte një tregimtar. A i mund të tregonte histori si askush tjetër. Ata që e dëgjonin mbeteshin të mahnitur nga tregimet e ti. Dhe kështu, qielli piu gjithë ujin e deteve e oqeaneve dhe filloi të binte shi. Wow, shkëlqyer! E shkëlqyer, ti në Solëshiun, Sven. Solëshiun, Sven? Ti mund të fitosh shumë para duke treguar histori, miku im. Por a nuk kam unë që tani kaq shumë para? Sigurisht që ke, por parat nuk është se vinë vetë, apo jo? Ta nuk duhet të punosh që të fitosh ato që hargjon? Mos e prish atmosferën e festës tani, jepi! Po! Jepim! Jepi! Të festojmë! Të festojmë! Kjo vazhdoi për pak javë. Po, vetëm për pak javë, sepse shumë shpejt parat u zhduken. Sveni filloi të shes gjërat e tij antike për të mbuluar shpenzimet e festave, po sërish ai nuk ndalonte së festuari me miqtë e tij. Më në fund, erdhi një ditë që... Ti e i varfër!
E pa mundur, duhet të kem ca para. Patriku më kërkoj një karocë të re. Jam i sigur se të paktën ati mund t'ja blej. A nuk mundem? Jo, Sven, para të ikën. Gjithçka që ke janë veshjet e tua. Dhe kjo arkë e vjetër. Edhe po t'i shisje, nuk do fitoje shumë. Ah, të gjitha parat e mia ikën. Nuk kam as shtëpi për të jetuar, apo shtrat për të fjetur. Au! Çfarë është ky? Një çelës? Kjo arka bosh pas ka një çelës? Bukuri. Ah? Çfarë? Po ndërroj që? Apo kam vdekur? Por kjo nuk ishte as sëndër, dhe ai as nuk ishte vdekur. Nuk ishte një arkë zakonshme, ishte një arkë magjike. Sveni fluturoi me të mbi dete e mbi male. Më në fund, arka ndaloi në Turqi. Sveni zbriti nga arka dhe e fsheu atë poshtë një peme. Pastaj ai shëtiti në treg. Të gjithë ishin veshur thjesht, prandaj askush nuk dyshoi për veshjen e Svenit. Pas i shëtiti për ca kohë, ai pa një pallat. Oh, wow! Sa shtëpi e madhe qën ka! Shtëpi? Je i ri në këtë qyteti! Ajo nuk është shtëpi, është një pallat! Sultani dhe sultanesha jetojnë aty me vajzën e tyre, princeshën! Një princesh? Po, sigurisht! Por sultani dhe sultanesha e ruajnë atë! Ata nuk lejojnë askënd t'i afrohet lehtësisht asaj! E po, kujt i duhet leja e tyre? Dhe u nis më një herë që të takoj princeshën. Princesha po flinte. Ishte kaq e bukur, saqë bukuria e saj e mahniti Svenin. Ati nuk i bëi që t'ja hiqte sytë, por nuk zjati shumë. Ah! Çfarë? Kush je ti? Oh, mos bërtit, un jam Sven. Un jam një ëngjël? Po, ja çfarë jam. Jam një ëngjël i Turqisë me ark. Një ëngjël i Turqisë me ark? Çfarë është kjo? Një lloj fjalësh? Diçka e tillë nuk ekziston. E, po ekzistojnë? Ja, jam unë, që tani jam para teje. Edhe po t'ishte e vërtet, çfarë të bën të mendosh se mund të hysh në dhomën time pa marr leje? Nuk më intereson kush je ti. Do t'arrestoj tani. Kuptove? Tani. Mos, të lutem, të përgjërohem. Më vjen keq. Ti ke të drejtë, nuk duhet ta bëja këtë. Ki mëshirë? Mjaft, u lutë tani. Më thuaj, si erdhe deri këtu lart? Oh, fluturova me arkën time, nga hëna. Atje ka ujë fara të bukura edhe liqene, si sytë e tu, në të cilët mendimet e tua notojnë si sirena edhe balli yt, duket si mali mbuluar nga dëbora. Unë nuk ti heq dot sytë. Më thuaj, princesh, ti nuk di asgjë për lelekët që sjellin fëmijë të bukur nga përtej detit? O, Zot, ti që nge tregimtar i mirë, i manitshëm. Princesh, do martoheni me mua? Çfarë? Po çfarë po thua kështu, ne sa po u takuam? Unë mendova se po kënaqeshim. Ti po kënaqesh tani. Largohu më një herë. Po pse nuk mund të martohem me ty? Historitë mia të pëlqyen apo jo? Vërtet, kështu është. Përse nuk vjen në fillim të takosh prindrit e mi? Atyre u pëlqejnë vërtet shumë historitë. Babit i pëlqejnë ato për të qeshur, mamit ato me moral. Nëse sjell histori të tilla, atëherë do martohem me ty. Ah, më pëlqen. Do takohemi së shpejti, princesh. Sveni fluturoi me arkën e tij në pyll. Ai kaloi gjithë ditën dhe gjithë natën duke shkruajtur historinë e përsosur. Kur nuk ishte ndier kaq i lumtur më parë. Nuk hëngri, nuk piu dhe as nuk fjeti. Shumë shpejt erdhi dita që do takonte sultanin dhe sultaneshën. Eci deri në pallat me gëzim e kënaqësi. Princesha u tregoi prindërve të saj për ëngjëllin me ark dhe historitë e tij të bukura. Ata mezi prisnin që ta njihnin. Respektet e mia për sultanin dhe sultaneshën. Oh, e mirë. Të filloj me historinë. Na ishin një tufë shkrepsesh. Oh, ju jeni të ri këtu, po nga jeni?
Ne jemi shkrepset, vim nga pema e madhe. Ishim më të pasura se të pasurit. Ne mund të gjelbëronim gjatë gjithë vitit. Zojt do vinin dhe do na këndonin. Por pastaj erdi prerë si pembe dhe bërit shmos të nasilte në botën e njerëzve. Dhe ja ku jemi. Të gjithë duhet a shohin fisnikërin ton. Njeriu i parë që na kishte, ishte në një anije që lundronte në gjithë botën. Dhe tani ja tek jemi këtu për të ndritësuar botën. Kjo në fakt është histori e trishtuar. Familja u prish! Pse po përpiqeni kaq shumë ta bëni përshtypje nëse ju pëlqen vetja? O, të lutem, zoti kuti, ti thjesht je xheloz për ne. Tani që ne jemi këto, askush nuk do të shikoj ty. Ti je i vjetër, nuk ka nevoj për ty për të ndezur zjarë. O, atë ishte dhe jeta ime interesante. Pjesa më irrituese është kur më pastrojnë, më kruajnë. E vetmja gjë që më kënaq kur rri këtu është vetëm biseda që bëj me të tjerët. A, jo të gjithë janë aq me facën ne. Do të ishte kaq manit se t'ju shikoja të digjeshit. Çfar? Mos e thuaj këtë, është diçka e tmerrshme për ta thënë. A, mos e dëgjo atë. Nuk është edhe aq e tmerrshme. Ne dukemi të bukur. Unë nuk doja të thoja këtë. Dhe pastaj, një zonjë hyri në dhomë. Të gjithë heshtën me një herë. Ajo vuri enën e metalt mbi u xhak dhe kërkoi diçka për ta ndesur. Shkrepset shpresonin që ajo t'i zgjidhte ato, sepse ato donin t'i mrekullonin të gjithë. Dhe pikrisht kjo ndodhi. Ajo mori tufën, ndezi ato që të gjitha, edhe i hodhi në u xhak. Dhe kështu, ajo arriti të ndiste zjarin. Ana shikoni tani! Por shkrepset u doqën, kështu që morali është... Asnjëherë mos e sakrifiko veten për të bërë përshtypje të tjerëve. Bëhu vetvetja. Përgjigje e sakt. Kjo histori ishte fantastike! E shkëlqyer, vërtet një histori shumë e bukur. Ti mund të martohesh me vajzën tonë. Po, sigurisht, përgatitjet le të fillojnë, le të festojmë. Dhe festimet filluan. Gjatë natës, gjithë qielli sipër qytetit u ndriçua. Oh, duhet të bëj diçka për t'i habitur ata. Do ndriçoj qytetin. Pa u menduar dy herë, Sveni mbushi arkën me fishek zjare dhe fluturoi lart për t'i ndezur. Ishte diçka e bukur, por pa pritur. O mos! O mos! Çfarë bëra? Tani nuk mund të atakoj më princeshën. Kishin të drejt. Asnjëherë mos e sakrifiko veten për t'u bërë përshtypje të tjerve. Bëhu vetvetja. Sveni mësoi një mësim të rëndësishëm. Ai e kuptoi se ishte i lumtur vetëm nëse krijonte histori dhe nëse ua tregonte ato të tjerëve. Asgjë tjetër nuk e bënte atë më të lumtur se këto. As parat, as arka dhe as princesha. Kështu që ai filloi të shëtiste dhe të bënte çfarë pëlqente më shumë. Ai u njohë si Sveni, tregimtari.